نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Falemdorim Allahun, kryusin e gjithësis, vetëm atë e falemdorim, dhe vetëm për ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet për shëndetjet më të ngrohta i adërgojmë Muhammedit alaihi salatu wassalam. Shko pak në ljezune. Salavatet për shëndetjet më të ngrohta i adërgojmë Muhammedit alaihi salatu wassalam, bi familjen e ti të pastër, bi shokët e ti, dhe mbi ata cilët e pasuan, për e pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e Resulullahu deri në ditën e kiametit. Të ndëruar vlezër, gjematlin, të ndëruar besimtar, enë esas rabitat e bejnë el muslimina el uhuwetu fi din, bazë prej bazave të islamit, të fejes ton, është ruajtja e vllaznjëllokut në islam. Kurse përçamja është dështim. Përçamja e safëve të muslimanve është endaluar dhe është haram. Vlezër, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, por sikur ta kishin kuptuar këtë ajet kuranor, por sikur ta kishin kuptuar se çka do të thotë vllaznjëlloku dhe ruajtja e vllaznjëllokut në islam, sikur të parët që kanë qenë sa i kanë kushtuar rëndësi vllaznjëllokut, atëherë kur muslimanët kanë qenë bashkë, kanë triumfu. E tani muslimanët janë përça, kanë dështu. Edhe po dështojnë, sepse nuk janë bashkë. Allahu thot në Kur'an, innamal mu'minuna ikhwa. Vërtet besimtarët janë vllazën. Muslimanët janë vllazën. Pa më parasysh çfarë identiteti e ka. Edhe ai Kinji është atje me pas emrin Li apo Bruce Lee. A o musliman është vllai jot? A për thot shahadetin, është vllai jot? Edhe ai në Brazil atje, braziliani, a ka pranu Muhammedin a.s. si i dërguari Allahut, është musliman, është vllai jot? Ta Allahu azza wa jall nuk ka ngjyra. Ka thonë të gjithë muslimanët janë vllazën. Kush e ka thonë shahadetin? Pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, vlezër, el muslimu akhul muslim. Muslimani është vllai i muslimanit. Muslimani është vlezër, kështu që duhet që ta ruajë njëri tjetrin. T'ia ruajë njëri tjetrit namuzin, pasurinë, gjakun. E kemi obligim që me rujt gjakun e njëri tjetrit, pasurinë e njëri tjetrit, namuzin e njëri tjetrit. Kemi për obligim me nderu njëri tjetrin, e jo me tradhtu, e jo me shpionu, e jo me bogibet, e më thashë dhene, e jo mi janë vesh vlau ton diçka që nuk e ka, apo mi a paksu diçka që a e meriton. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, vëllezër, gjithashtu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ka thonë Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam, nuk e ka imanin e plot sa don le dëshmon ai islam, sa don le dëshmon ai iman, po ka thonë nuk e ka imanin e plot, la yu'minu ahadukum, nuk e ka imanin e plot në Allahun azza wa jall përderisa ato çka ja dëshiron vetes mi ja dëshiruar dhe kuna vllaut.
Kur themi vllau këtu, vllau musliman që nuk e ki prej babë dhe pinone. Pa më parasysh ngjyra, pa më parasysh lloji edhe pa më parasysh kush është. Kështu të feja i ka mësuar muslimanët me vepru. Obligim e kemi me rujt njëni tjetrin, me rujt këtë vllaznin lëk, jo me shkatru. Të ndëruar vlezër, sjellja e mirë, akhlaku i mirë, është kur nuk i bën zullum të tjerëve. Zullumi është i lloj-llojshëm. Akhlaku dhe sjellja është kur nuk i bën zullum të tjerëve qoftë edhe me një gjys goje. Jo me tër trupin edhe gjymtyrt. Mos me bëj zullum qoftë edhe me një gjys goje. Qoftë edhe me një gjys fjale. Kurse të ndëruar vlezër, hipokrizi, munafiklëk, dyftyrsi, që Allahu sidon dyftyrshat, Allahu sidon munafikat, Allahu sidon që ata të cilët, kështët në pamje dukën shumë muslimant mirë, kurse kufrin e kanë përshefur në zemrat e tyre. Janë shumë të rrezikshëm, së kur që kanë qenë të rrezikshëm në kohën e Muhammedit alayhi salatu wasalam, një sure të kompletuar Allah e ka zbrit për munafikat, për dyftyrshet. Kanë net me Resulullahun, kanë hongër dhe kanë pi me to, pasaj në funde kanë tradhtu. Të cilët kanë thonë, na përbesojnë Muhammedin alayhi salam, kurse në anën tjetër e kanë shpionu, e kanë tradhtu. Së kur që thotë popullit e na, ja kanë qenë vorin. Kurse hipokrizi dhe munafiklëk dhe dyftyrsi dhe mëkat i madh është nëse dikujt i vazhdon me i bozullum apo me akuzu diçka që ai nuk i ka ato vepra dhe ato punë. Apo mja prish postin, apo mja ul karakterin apo diçka tjetër. Është munafik. Është njëri më i keq. Është zullumçart. Zullumçart Allahu nuk i don. يقول النبي عليه الصلاة والسلام فيما يروي عن ربه البيغمبر عليه الصلاة والسلام نات شفارة ترسمتون قال الله حديث قدسي ثوت الله سبحانه وتعالى يا عبادي او يورب تمي ثوت الله عز وجل إني حرمت ظلم على نفسي ثوت اون فتستيم يكون بو حرام ظلوم ميو بو يوفا الله بذوت اون يكون بو حرام ظلوم ndaj tjerve, ndaj krijesave të mi. Allah s'po do me bë zullum. Pasta që ka pëthot, wa gjaaltuhu bejnëkum muharrama, fela të dhalem. Pasta e thot, e kom bo haram, të ndaluar edhe zullumin mesin e juve, e mos i boni njëri tjetrit zullum pa drejt. Mos e shpiononi njëri tjetrit, thot Resulullahu. Mos e ktheni shpinën njëri tjetrit, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Mos e boni gibet njëri tjetrin, thot Resulullahu sallallahu alaihi wasallam. Wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bëhuni rob të Allahut vëllezër. Nëse vetëm ndalemi pak te ky ajet kuranor, ku thot Allahu subhanahu wa taala përmenda. Dula prej hadithit kutsi, pastaj e përfundova me ajetin kuranor, ku thot Allahu subhanahu wa taala wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bëhuni robër të Allahut vlezër. Pse s'ka thonë Allahu Azza wa Jall dhe bëhuni vlezër pasaj rob të Allahut? Se nuk mundemi me dikon me qenë vlezër nëse nuk kemi rob të Allahut. Ma i pari kuptimin e jetin kuranor, si mbas komentatorve të tefsirit, Allahu po thot dhe bëhuni çka? Rob të Allahut. Ma i pari duhet më robtu për Zotin. Ma i pari duhet me ndinin Allahut tërsisht, me kuptua këtë fe, qysh e kanë kuptuar të parët. Pase që ka pëtët Allahu, kolla e kini me qenë vlazen. Po nëse, dojmë na me qenë vlazen në Islam, por nuk kena robt Zotit, ka me na myt interesi. Ka me na shkatru interesi, sepse, nëse dikush e përparson interesin para vllaznit llokut,
Nesën ditën e kiametit, thot Allahu Azza wa Jall, ata kanë murin gjallë dushmona. El akhilla, jau me idhin, ba'duhum li ba'din adu. Nesën ditën e kiametit, dy shokë që janë ndash për interesat e kse dynjaje. Thot nesër Allahu kanë murin gjallë dushmona. Kur kanë murin gjallë, dhe se me përqaft njën i tjetin që jën takun botën tjetër, dushmona kanë me qenë pse, jën ndash për interes. Es mundemi na me qenë vlazen, që shduhet të mamë nëse nuk jena të rëptum për Allahun. Ata të parët kanë qenë të rëptum. Kanë qenë luft, kanë luftu. Me mushrikinët, me paganët. Luftrat të ndryshme që kanë pasë muslimanët në të ko. Për të ngritur fjallin la ilaha illallah. E të plagosrit e tyre prej sahabëve. Kur jo është afru një enë me ujë me pi. Për me lakë shpirtin. E ka pa vëllahun e vet që ai ka nevojë më shumë për çat enën me ujë, ja ka dhënë atij. E ka përparsu vëllahun e vet. Sepse është rrotu për Allahun. E ka përparsu shpirtin e vëllavet vet para shpirtit vet. Ku ja ka dhënë atij dytit, ai dytë e ka pa tjetrin që është më i lëndum se sa ky. Ja ka dhënë atij. I tretit e i katërt e i pesti e ka pi. Por kur ja ka dhënë të katërtit, ky ka ndrujet, ky ka ndrujet, të gjithë kanë ndrujet, ai pesti ka. Do më thënë ka shpëtu. Sepse kanë qenë të ruptun për Allahot. Ata kanë kuptu vlazin lokën me Muhammedin alayhi salatu wasallam. Ma ta sahab. Ku e sot vlazin lokën me sëri muslimanve? Ku e sot raportat mesin e gjamive? Mesin e familjarve? Raportat mesin e bashurtëve? Raportat mesin e gjemateve? Se kolloj është me fol keq jashtë. Zor është me fol mirë për dikon. Me fol keq, me bo zullum, me shpionu, me bo gibet, dikon shumë kolloj është. Por nuk pe din ata që rreziku është shumë i madh te Allahu subhanahu wa ta'ala. Të ndëruar vëllezër, a ka zullum më të keq dhe më të shumtuar dhe më të rrezikshme se sa zullumi i shpionazhës? Kanë ardhur shumë ajete kuranore mbi këtë akhlak të keqe, që zguxon muslimant me pas këtë akhlak, këtë sjellje. A ka zullum më të keqe? Zullumet janë të lloj-llojshme, ama shumë është i rrezikshëm që kjo. Shumë është i rrezikshëm. Edhe shtet prish, shtetin me shtetin e prish, vllavin me vllavin e prish, xhami me xhami prish. E nuk e din që Allahu Azza wa Jall doja merë nesër këti shpionit ftyrën para këtë njerëzve. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, men setere muslimen, kuna kush dikujt vllavit vet, men setere muslimen, kush ja mblon një mare vllavit vet, Allahu në ditën e kiametit ja mblon 100 mare tjera. Na sot një mare dikuna ja shpalosim, a ke një filoni që ka bo? Filonja që ka bo? Të nasot, muslimban për fatkeq nëse e ki bishtin tak put, qështë të popullit të na, nëse nuk e ki tan gjet, që ose e ki jet ta shkurton. Pa ma e rezikshmja është, do më thonë që, ma e rezikshmja është, më thonë, ty të shpionon edhe në shtet. Në shtet shpionon, të akuzon. Në shtet shkon, shtetit i ka zonë, do të filoni është terrorist. Edhe që të të bënë? Të filoni terrorist. Duke mos i pas një këto sene. Edhe ndoshta është pja tyne që ka mjekër e falet, e bon umre, e bon haqillak, zdo me të pa mirë. Edhe në këtë shkallë ka ardhë musliman loku i dikuna. Për këtë arsye djetarët islam vlezër kanë thënë, për shpionin kanë thënë, nuk ka tobe, nuk ka pendim. Thëtë Allahu subhanu wa ta'ala, illa men tabe, wa amene, wa amila saliha. Përveç atyre të cilët u penduan, pastaj bën veprat mira. Por, në këtë ajet kuranor, të ndëruar vlezër përjashtot shpioni. Komentatorët islam ka thonë shpioni, largohet. Çdo gjuna tjetër Allah për e falka, edhe rakin, edhe zinan, edhe kret për i fal. Ama shpionazhën nuk për fal. Sepse nëse pendohet, a i prap shpionon, prap bën keq. A i nëse pendohet për shpionazhës, pasaj prap i kthej shpionazhët, a i prap bën keq. Ka thonë nuk pranohet pendimi për tina.
Gjykimi është shumë i rrezikshëm mbi tonë. Sa rrezikë vëllazër. Për të arsye, o xhamati i nderuar, Allah na mundsof me kuptu këtë din. Ato çka i dëshiron vetës, dëshiroj edhe vllavit tan. Dëgjoni pra se çfarë thot Allahu subhanahu wa taala në suratul Hujurat, ajeti 12, thot Allahu subhanahu wa taala: Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu katiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm ولا تجسسوا إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموا واتقوا الله إن الله تواب رحيم سورة الحجرات فت الله سبحانه وتعالى أو يتتلت كني بسوار largoni prej dyshimeve të shumta, me që disa dyshime janë mëkat, dhe mos hulumtoni për zbulimin e të metave të njëni tjetrit. Mos hulumtoni mi a zbulu të metat njëni tjetrit, mos hulumtoni dikon me akuzu. Për thot, a disa keqësht? Për thot, shumë keqësht sukur me marë mishin e një gjenazës, vlovit ju që kanë ndru jetë me hongër për zgjalli. Me marë të ashtu me pru një gjenaze që ka ndru jetë edhe mi thënë, hajde tash, hani këtë mishin e vdekon. A handi kush, kështu të është aji cili bën gibet për vlavin e vetë që nuk e meriton, edhe aji cili bën shpionash. Sikur më hangër, mishin e vlavit vetë vdekur. Kush e bën këtë? Pas e thëtë, Allahu subhanu wa ta'ala në suratul Ahzab, ajeti 58, thëtë Allahu gjellëshanu wa gjellëgjelalu, والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا سورة الأحزاب آيات 58 فت الله سبحانه وتعالى اتاچي شاين اتاچي فوين ذا إلندوين بسيمتارت ذا بسيمتارت اتاچي شاين ذا فوين ذا إلندوين بسيمتارت ذا بسيمتارت duke i akuzuar për diçka që ata nuk e kanë. Qysh bespia ka frikën Allahu Azza wa Jalla? Qëre mas Zotit që përthot? Asion të ulezua tha Kuranina. Ata musliman, mi thënë thojza. Asion të ulezua jetin kuranor në surën Al-Ahzab, ajeti 58, Allahu përthot, walledhine ju dhune l-mu'minina u l-mu'minat, ata të cilët i fyen, i shajnë, muslimanët, besimtarët, duke i akuzuar, duke janë gjithë një bisht, duke i shpinuar ata tek dikush tjetër, në atë qëfar ata jënë të postër prej asaj qëfar ja kanë vesh, jënë të postër prej aty në akuzave, Allah, që ka për thot? Ne ta din se ata e kanë ngarku vetën shumë, ata e kanë ngarkuar vetën me një gjyna shumë të madhë. Me qka e kanë ngarkuar vetën? Me një gjyna shumë të madhë. Qështë kanë me dalë njëse para madhënisë Allah të zëvëgjel? Pas ta hypë në aeroplan, shkon haqillëk, bën umre, thot, lebek Allah më le umre. Wallah, s'ka për ti umre. La lebek e wala sadik. Për shpionin lale beke ula sandik nuk ka as haq as umre. Shumë duhet mu pendu se di varsish prej shkallës shpionajës pastaj vjen gjykimi fetfaja, varsish prej rezikut shpionajës që shka shpionu pastaj vjen aty ky njëri a i pranot të ubeja po si pranot të ubeja. Dëgjoni se qëfar thët pejgamberi alejhis salam, vëzë me këtë hadith për përfundoj. Po i drejtohet atyre që bëjnë gibet. Po i drejtohet atyre që shpionojnë. Po i drejtohet atyre që marrin fjalët e njerëzve në përgojë. Po i drejtohet atyre që të tjerët i akuzojnë me padrejt. Dëgjoni se çfarë thot pejgamberi alayhisatu sallam. Thot ya ma'shara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalban. Subhanallah. Ka thon o ju njerëz, të cilët ju pebesoni Allahun me gjuhë, por imani nuk është futur në zemrat e juja.
Kuna pidre tot Muhammed a.s. Qëtë në njërzve? Që se kanë kuptu Allah fejen edhe dinin, se kanë frikën Allah të azogjel. Këllaj është dikuna mja dhe si organin. Për nuk e din që njësën ditin e kiametit, sa ka me vujtë që kë njëri. Këllaj është dikuna mja prish familjen edhe jetën. Këllaj është dikuna mi bo pa drejt edhe zullum ma akuzu. Po, apo mendojnë që a njëri, qësh kam e dal njëse para madhënisë Allahut subhanu wa ta'ala, shka kemi thonë Zotit? Vjen ajo dit, vjen. Për zullum qartë, ka dënim të posaqëm. Sa dënë letë bëjnë zullum, sa dënë letë bëjnë të këshia, sa dënë leti shajnë musliman, sa dënë leti akuzënë motrat muslimane, sa dënë letë folin keqë për dikon, sa dënë letë folin keqë për ty. Hajta, se është dita kiametit. është dita e kiametit. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, ja ma'shara, men amene bilisani, o ju njerëz, ata të cilët e besojnë Allahun vetëm me gju, por ala imani nuk ka hynë zemrat e tyne. Do më dhënë, s'kan iman, se me pas iman ata zbën kështot. Të na popull i thot, a mos janë të bu fiskultur që ta? Shkojnë gjami fiskultur për bëjnë ndoshta. Jonë të bu fiskultur, a shkojnë të bu, a jonë të bu ushtrima, fitness po shkojnë qëta njerëz. Ata të cilët për dhët, pe besojnë Allahun me gju, por nuk është futur imanin zemrat e tyre. La të ghtabul muslimin, mos i përgojoni muslimanët, wala tattabi auratuhum, as mos i shpiononi ata. Qysh ku po meni ju drejt mi shpionon? Qyre çfar mesazhe pejgamberi alayhisatu wasallam po i drejtohet ummetit Muhammed? Qyre sa të pastër musliman. Qyre sa duhet me ruajt gjuhën? Gjuhën sa duhet me ruajt o xhamati nderuam. Pejgamberi ka kap gjuhën. Kështu të në këtë formë ka ardhur hadith. Edhe ka thënë rruje që gjuhën, se gjuha ta bon futosh në gjehnem. E pas kujdes që ka pofullim. Se ka thonë për jemë se një fjalë mundot më kone jotja, shkojsh në fund gjehnemit atje. Po një fjalë e jotja, e knaqesh Allahun subhanahu wa ta'ala. La taqtabul muslimin, mos i përgojoni, mos foni kesh për muslimant, o la të tebi u auratehum, mos ju shpiononi ata, fe innehu men të tebba auratehum, تتبع الله عورته ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته وكما قال ايتش شبيونون ايتش مونون ديكونا تيتر كونا ميا كازو مارت او سما اكوزو مي ديتشكا الله كريت اكوزات كاميا كيو ياتينا كريت شات كيتش شاتو شبيونوجا شاتو اسي الله بو ثوت بيام سم كاميا كيو ياتينا ايده كاميا شو مارن شاي كان شبي ني مارت شاي كان شيف kam ja zbulu marën e shtëpisë vet. Kam ja marr fytyrën para njerëzve, kur kam e dal, kur kam e ecë para njerëzve, kam e ecë me ult me kokë për tokë. Pse kam ja marr Allahu fytyrën këtë dynjë në botën tjetër. Allahu t'na permisoj. Kjo është rreziku i shpionazhës, shpionave, gibetit, vëllezër, ti lum gjuhat tona. Aqul ma tasmaun, wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim, thun yastaghfirullah, yaghfir lakum dhunubakum wa akhru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.